Pas lartësimit të kryqit me 14 shtator, besimtarët e krishterë ortodoks kujtojnë të dielën pas kësaj feste. Është diela ku vëmendja kthehet tek marrëdhënia personale e çdo njerit me kryqin, simbolikën dhe fuqinë e tij. Pra, nga një simbol i fuqishëm, i shenjtë dhe që me anën e tij Jezu Krishti ofroi shpëtimin për qenien njerëzore të kthehet në një përjetim, i cili do të shoqërojë njeriu gjatë gjithë jetës së tij. Kushdo që më do mua, do të ngrej kryqin e tij e të më ndjek pas, shprehet Krishti. Kjo nënkupton dy gjëra të rëndësishme. Së pari, njeriu nuk mund të shpëtohet në qoftë se në jetën e tij nuk merr disa vendime të rëndësishme, në cilën të kundështoj e të luftoj mëkatin. Pra, për Krishtin mëkati ka hyrë brenda njeriu. Ai është bërë si diçka e natyrshme e tij dhe njeriu jeton me të, ndërkohë që kërkon të mirën. Dhe kjo ndarje e mëkatit nga e mira dhe bërja e së mirës kërkon një përjetim të brendshëm, një ushtrim shpirtëror të fort, një pendim real, e të sinqert dhe durim. Pasi dhimbja e djallit frymëzues të mëkatit është e fort. Së dyti, kryqi është i mundur jo vetëm të ngrihet, por edhe të mbahet me sukses nga njeriu. Kështu, thënia e Krishtit e bën njeriu të kuptojë se ajo që ai po e kërkon nuk është jashtë natyrës apo fuqive dhe dimensionit të tij. Gjithashtu, që simbolika e ngritjes së kryqit ka të bëjë me jetën e përditshme. Janë të panumër të rastet kur ne vendosemi përballë dilemave të ndryshme, ku disa janë edhe dilema jete. Njeriu dhe besimtari jetojnë në këtë botë ku vështirësitë janë të panumërta e ku rolet që ka besimtari dhe njeriu janë të panumërta. Madje disa herë vijnë edhe disa role në të njëjtën kohë, që duhet jo vetëm të analizojmë, por edhe të japim vendime të drejta e të veprojmë me frymën e shpëtimit. Kështu ngritja e kryqit është një vepër që ndërkohë që ushtrohet në profesionin e tij, njeriu besimtar të mos lërë pas dore rolin e prindit, bashkëshortit, birit, gjyshit, pjesëtarit të familjes apo të shoqërisë. Ai duhet të marrë vendime ku burëria dhe butësia të shkojnë bashkë. Kjo nënkupton se ai duhet të reagojë me forcë ndaj padrejtësisë që bëhet, sidomos ndaj të tjerëve, por shpesh herë duhet të durojë padrejtësinë që i bëhet atij. Pra, në emër të butësisë nuk duhet të jetë indiferent ndaj padrejtësisë që bëhet ndaj të tjerëve, por që reagimi i tij nuk duhet të kalojë në mëkat, në dhunë apo në egoizëm. Ai duhet të ngrejë kryqin, duke vlerësuar qenien njerëzore. Dhe vlerësimi më i saktë është një analizim i vlerës së njeriu dhe veçorive të tij. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik presin nesër ditën e Shën Mateut, njëri nga 12 apostujt e Jezu Krishtit e njëri prej ungjillorëve të katolicizmit. Mbar tradita kishtare katolike që arrin deri në shekullin e parë, siguron se autori i njërit prej ungjive ishte Mateu, njëri prej të 12-ve. Ai e shkroi ungjillin së pari në gjuhën aramaike për të krishterët e kthyer prej hebrejve. Ndërkohë që më vonë, me shumë mundësi prej vetë autorit, ai ungjill u shkrua edhe në greqisht. Ungjilli i Mateut ka një ndikim të madh tek krishterët katolik, pasi i kushton shumë kujdes fjalëve dhe mësimeve të Jezu Krishtit. Ndër katër ungjillit, ungjilli i Mateut konsiderohet nga besimtarët si më i ploti e më i mirë i sistemuari. Mateu ishte nga Kafarnau, një qendër e rëndësishme, ku kalonin masa tregtarësh nga të cilët ai mblidhte taksat. E pikërisht ky njeri, kaq i lidhur me botën e paras, në ungjillin e tij do të shkruante fjalët e Jezusit, lumë të varfrit. Kush jep lëmosh, të mos e dije majta çfarë bën e djathta, që lëmosha jote të jetë fshet. E mos grumulloni thesare mbi tokë. Nuk mund të shërbehet njëkohësisht edhe Zotit edhe pasurisë. Kërkoni më parë mbretërinë e Zotit, e gjithçka tjetër ka për t'ju dhënë si shtesë. Ky është mesazhi që na sjell sot Shën Mateu, apostull dhe ungjilltar, njëri nga hebrejt që u bën dëshmitar të ngjalljes së Jezu Krishtit e i kumtuan botës se Jezusi i Nazaretit është Mesia i premtuar nga shkrimet e shenjta. Edhe Mateu, sikurse shumica e apostujve, vdiq me vdekje martire, duke shpallur fjalën dhe ngjalljen e Krishtit. Ungjilli i Mateut është përqendruar në personin e Jezu Krishtit. Ai është Krishti Mesia, është profeti i mbretërisë qiellore, është biri i Atit qiellor.